Në 24 orët e fundit, policia e Ferizajt ka njoftuar për një grabitje që ka ndodhur mbrëm ku janë marrë 200 euro në nënkërcënimin e armëve. Mbrëm rreth orës 22:30 në fshatin Zaskok të Ferizajt ka ndodhur një grabitje e armatosur. Ankuesi mashkull shqiptar ka raportuar se përderisa ishte në marketin e tij, tre persona të maskuar dhe në nënkërcënimin e armëve të zjarrit i kanë grabitur 200 euro para të gatshme, thuhet në njoftimin e dërguar nga policia. Ndërkaq policia nuk ka njoftuar nëse ka të arrestuar lidhur me këtë rast.